Në kuadër të ruajtjes dhe promovimit të kujtesës historike kombëtare, në Muzeun Historik të Shkodrës u zhvillua aktiviteti përkujtimor me temë Oso Kuka në kujtesën kombëtare, simboli guximit dhe sakrificës. Ky aktivitet erdhi si një homazh për një nga figurat më të njohura të qendresës shqiptare, Oso Kukën, emri të cilit mbetet i lidhur ngushtë me heroizmin, vetë sakrifikimin dhe mbrojtjen e trojeve shqiptare. Përmes diskutimeve dhe reflektimeve mbi jetën dhe veprën e tij, organizatorët sjellin në vëmendje rëndësinë që ky figurë historike vazhdon të ketë në identitetin dhe kujtesën kombëtare. Aktiviteti i cili është kushtuar ditës heroike dhe aktit heroik në fakt që Oso Kuka ka bërë në vitin 1862 bashkë me luftëtarët e tij për të mbrojtur trojet shqiptare. Megjitha, që du ta theksoj është që Oso Kuka, figura e tij, ka qenë ose akti që ai ka bë si sakrificë sublime për veten dhe ato të cilët e rrethoshin në Kështjellën ku ndodhi edhe ngjarja historike, ka qenë një bazë themeli, një shtyllë frymëzuese për komplet rilindasit tanë, të cilët mbi bazën e kësaj ngjarje janë frymëzuar dhe kanë viju me gjithë luftën e tyre. Përkujton Oso Kukën, edhe ngjarjen e Vraninës, betejën e Vraninës, edhe rëndësinë që ajo ka në historinë e Shkodrës, në historinë edhe të Shqipërisë, të sakrificave që bën luftëtarët shkodran dhe malsor në funksion të luftës kundër ekspansionizmit agresiv të shteteve fqinje, pra të ambicjeve shoviniste të shteteve fqinje në gjysmën e dytë të shekullit të 19. Oso Kuka ishte një luftëtar dhe patriot shkodran, i njohur për qendresën e tij kundër forcave malazeze gjatë mbrojtjes së trojeve shqiptare. Ai u bë simboli heroizmit në vitin 1862, kur gjatë mbrojtjes së postës së Vraninës, pranë liçenit të Shkodrës, zgjodhi të mos dorëzohej përballë sulmit të forcave malazeze. Sipas traditës historike, Oso Kuka hodhi në erë depon e barutit ku ndodhej, duke humbur jetën së bashku me shumë sulmues. Sakrifica e tij u kthye në simbol të trimërisë, besnikërisë ndaj dheut dhe qendresës shqiptare. Figura e Oso Kukës është përjetësuar në histori, letërsi dhe folklor, ndërsa konsiderohet një nga heronjtë më të njohur të Shkodrës dhe të historisë kombëtare shqiptare.